Djema, jam shumë i gëzuar që do t'ju flas nga të vrasësh kriptonitin. Pikë së pari duhet të them mirëser dhe Brooke, Alec, Matty dhe Justin. Justin duhet të luftoj vazhdimisht me zilin që kam për flokët e tua. Unë mendoj se ti mban shumë bukur flokët, vëlla. Por gjithsesi, djema, jam shumë i gëzuar që do të flas për këtë libër. Dhe besoj se arsyeja është sepse ai do të çliroj shumë e shumë njerëz. Dhe jam shumë i gëzuar për këtë sepse Perëndia ju do vërtet shumë. Pikë së pari, të vrasësh kriptonitin. Për çfarë arsye në botë mund t'i vihej një libër i titullit të vrasësh kriptonitin? A është ky një libër për Supermanin? Jo, nuk është. Por ka shumë gjashmëri goditja nëpërmjet Supermanit dhe ecje sonë Jezusin. Një të krishterë e qartë, cilat do të ishin disa nga gjashmëritë? Po ja, e para, ai nuk i përket kësaj bote. Ne nuk i përkasim kësaj bote. Ai ka fuqi të mbinatyrshme, fuqi nga një botë tjetër. Ne kemi fuqi të mbinatyrshme, fuqi nga një botë tjetër, apo jo? Ai lufton me të keqen, ne luftojmë me të keqen. Ai çliron ata që janë të shtypur nga të këqij, ne çlirojmë ata që janë të shtypur nga armiku, apo jo? Atëherë çfarë tjetër? Ai e merr forcën e tij nga dielli, ne marrim forcën tonë nga biri. Mirpo, ishte vetëm një gjë që mund ta ndalonte Supermanin. Cili ishte ai? Ishte kriptoniti, apo jo? Po çfarë ishte ai? Ishte një substancë radioaktive. Aleku ka bërë shumë ulumtime për mua rreth tij. Por mua më pëlqen kjo histori, më ka lënë mbresa. E pra, është një substancë radioaktive nga planeti i tij më. Dhe kur ra në kontakt me të, ai ja përthithi në të vërtetë neutralizoi fuqinë e tij të mbinatyrshme. Dhe ai u bë si njerëzit e zakonshëm. Dhe madje edhe më i dobët se një njeri i zakonshëm. Në po të njëjtën mënyrë, ekziston një kriptonit shpirtëror që neutralizon fuqitë tona të një bote tjetër, fuqitë e mbretërisë sonë. Dhe ja si është puna. A e dini se çfarë avantazhi ka kriptoniti ndaj Supermanit? Ai nuk e dallonte zakonisht derisa ai kishte prekur. Ja se cila është ajo gjë që vëre, që shumë besimtarë nuk e dallojnë këtë kriptonit shpirtëror derisa janë mbi të dhe pastaj krejt papritur fuqitë e tyre neutralizohen. Andaj qëllimi i këtij mesazhi është i dyfisht. Pikë së pari, si ta identifikojmë kriptonitin shpirtëror? Dhe së dyti, si ta eliminojmë atë, ta shkatërrojmë? Në rregull? Po pra, dhe që në fillim unë duhet të përcaktoj potencialin tonë, mirë, tani duhet të bëj një deklaratë, që në fakt do të nxjerrë edhe këtu në ekran. Por ju nuk do të jeni të motivuar të merrni nga ai potenciali për të cilin nuk jeni në dijeni. Atëherë duhet ju jap një ilustrim për këtë, dhe se si unë e kam kuptuar. Në këto muaj të fundit, djali im më i vogël ka qenë në Indi, ai po zhvillonte një konferencë atje. Dhe iPhone im nuk e kisha kuptuar, por sistemi operativ i iPhone-it tim u çakordua. Dhe unë doja t'i dërgoja një mesazh. Ai më kishte bërë një mesazh dhe donte që babai i tij t'i kthente një përgjigje. Dhe mbaj mend që harxhova 15 minuta. I bëja mesazh atij dhe më hapej prapë ekrani kryesor. I kthesha mesazhin, shtypja mesazhin dhe kthesha ku isha. Mu deshën 20 minuta për t'i çuar një fjali Ardenit. Kur duhet t'i thoja shumë më tepër. U acarova pa mas. E pra, unë isha këtu, djalin e kisha në Indi, kishte shumë nevoj për këshill nga babai i tij, dhe unë nuk mund t'i dërgoja dot një mesazh. Isha jashtë mase e acaruar, është më pak të thuash, kuptoni? Mirë, u largova dhe sigurisht ja çova telefonin tim ekspertëve dhe më thanë, ej, e ka fajin sistemi operativ, dhe ma regulluan brenda pak sekonda, qartë? Sepse vetë nuk lash gjë pa bërë për ta regulluar dhe nuk munda. Dhe krejt papritur nisa të mendoja, po të kishte qenë 100 vite më parë? Do të kishte qenë kënaqësi për mua t'i dërgoja një fjali djalit tim në Indi. 100 vite më parë, as në telefon nuk e merja dot. Dhe ju po ashtu, kur jeni në dijeni të potencialit tuaj dhe nuk ecni në të, kjo gjë ju acaron. Dhe kjo është ajo që duhet të bëj, duhet ju acaroj. Në këtë mësim të parë, duhet ju acaroj aq shumë sa që ta kuptoni potencialin tuaj, dakord? Dhe më pas do të bëni si puna ime me iPhone-in, të thoni, ç'është kjo? Pse nuk po më punon? Ndaj së pari për t'ju prezantuar këtë temë, do të flas për madhështinë e Perëndisë. Dhe ajo për të cilën do të flas është diçka që dihet nga të gjithë. Dhe nuk e kam fjalën vetëm për të krishterët, por edhe për jo besimtarët. Sepse Romakëve 1:19 thotë, sepse ajo që mund të dihet për Perëndin, është bërë dukshme në ta. Sepse Perëndia u ka shfaqur atyre, sepse cilësitë e tij të padukshme, dëgjoni këtë fjalë, fuqia e tij e përjetshme dhe hyjnia e tij, është e dukshme edhe për jo besimtarët, apo jo? Pra, edhe ju besimtarët e dinë që Perëndia është i gjithditur, apo jo? I gjithditur do të thotë që ai ka njohuri, urtësi dhe zgjuarësi të pakufizuar. Ai është i gjithpranishëm, që do thotë çfarë? Ai është kudo. Ai njeh mendimet dhe të fshehtat tona më të thella. Ai di të gjitha. Një jo besimtar e di mirë këtë.
vetëm nëse i ka thënë vetes të kundërtën. Një jo besimtar e një pushtetin e tij. Në fakt Pali e tha këtë, që ai ishte gjithfuqishëm, që nuk ka asgjë më të fortë se Perëndia. Unë kam qenë në restorante dhe njerëzit, edhe pse ata nuk kanë marrëdhënie me Jezusin, më kanë thënë. Një kamarier më ka thënë një gjë gjithë për Zotin, që tregonte se si nuk ka gjë më të fuqishme se sa Perëndia. Dhe ky ishte një njerëz që me siguri i përket një fe tjetër, që po më thotë që ai e di se Perëndia e ka vënë përjetësinë në ne. Ai ka vënë një urinë për të në çdo qenie njerëzore. Perëndia nuk ka as fillim dhe as fund. Do me thënë, ky është Zoti që në të vërtet peshon çdo pikë ujë të këtij planeti në pëllëmën e dorës së tij. Ai e rrotullon gjithësinë nga gishti i madh tek i vogli. Do me thënë, qenjet më të mëdha të universit thrasin fort për t'ju përgjigjur madhështisë së tij. Në çdo çast të vetëm, ai shkon në një vend në qell ku janë ulur me miliarda qenie. Ky është Perëndia që ne i shërbejmë. Ky është Perëndia që ne i quajmë aty, kuptoni? Dhe tani ne si bitë vetëm lindur, a nuk duhet të pasqyrojmë shëmbulltyrën e tij? Pa mendoni pak, dua të them, shikojeni këtë vargun nga shkrimi e parë Gjonit 4:17, një nga vargjet e para pëlqyera për mua nga Bibla, sepse sikurse është ai, jemi edhe ne në këtë botë. Dëgjoni aty nuk thotë sikurse është ai, do të bëhemi edhe ne një ditë në qell. Por thuhet, Gjoni thot specifikisht, sikurse është ai, jemi edhe ne në këtë botë. Pra mendojni pak, kurse Pietri shkruan, ai thot, me anë të cilave na udhëruan premtimet shumë të mëdha e të çmueshme që nëpërmjet tyre, shikoni me vëmendje këtë, të bëheni pjesëtar të natyrës hyjnore. Mendoni pak për fjalët. Ne bëhemi pjesëtar të natyrës së tij hyjnore. Fjala hyjnore do të thotë është fjala greke theos, që do të thotë ajo që është unike e Perëndisë dhe vjen prej tij. Natyrë do të thotë të krijosh thelbin, përmbajtjen dhe cilësinë esenciale. A dëgjuat këtë? Përmbajtje dhe cilësi esenciale. Dhe nëse i bashkojmë këto dy fjalë, ajo që po thot Pietri është, ai bën të aftë të bëhemi pjesëtar të asaj që është formimi unik esencial i Perëndisë. A nuk shqetësoni ju kur një pastor apo shërbenjës apo një krishter ju thotë, e dini, ne të krishterët nuk kemi asnjë ndryshim nga mëkatarët. Thjesht kemi marr faljen. Dua të them, edhe vetë natyra na mëson të kundërtën e kësaj gjëje. A keni dëgjuar ndonjëherë që një luan të lind një ketër? A keni dëgjuar ndonjë luan të lind në një kotele? Luanët nuk lindin macë shtëpiake, apo jo? E pra, mënyra se si sillemi, ajo çka predikojmë të bën të mendosh ndonjëherë, mirë, ne jemi bijtë të Perëndisë, ne jemi kotelet, ai është luani. Luani fisi të Judës nuk lind kotele. Mbas ai lind fëmijë që i ngjajnë për nga shëmbëlltyra dhe imazhi i tij. Apo arrini ta përfytyroni? A e kuptoni këtë gjë? Çfarë do të thotë kjo në dritën e asaj që pam? Ne duhet të zotrojmë karakter të jashtëzakonshëm. Që do të thotë se integriteti ynë duhet të jetë i patëmet, apo jo? Duhet të jemi besnik, duhet të kemi gëzim, dashuri dhe paqe të pakufishme, apo jo? Ne duhet të jemi njerëzit më të dashur që ecin mbi sipërfaqen e kësaj toke. Ne duhet të kemi fuqi të mbinatyrshme. Cila është ajo sëmundje që ngre krye ndaj një biri të Perëndisë? Njerëzit që sikurse është ai, jemi edhe ne në këtë botë. Apo e kuptoni? Ne duhet të jemi në formë, të kemi mendje të kthjellët, të kemi shëndet fizik, duhet të kemi burimet për të bërë gjithçka që duhet për të avancuar mbretërinë. Mirë, po këto cilësi, a janë këto cilësi të dukshme në kishën e sotme? Le të tregojemi shumë të sinqertë në vlerësimin tonë, dakor? A shikoni me të vërtetë një dallim madhor nëpërmjet të krishterëve dhe botës sot? Veçanërisht në shoqërinë tonë perëndimore. Duhet të tregojmë të sinqertë. Nuk e shohim dallimin, kuptohet. Shikoni pak këto fjalë. A shohim një dallim madhor nëpërmjet njerëzve të Perëndisë dhe botës? A dallohemi ne? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. A dallohemi ne? Do me thënë nëse shojmë shkallën tonë të divorcit, është thuaj se aqë e larsa e botës. Nëse e shel lakmin, gjelozin, ka të krishterë që në fakt pa disin njëri tjetrin. Ka shumë të krishterë që kanë mundime, dua të them. Ai që kam përshkruar,
Vizioni që kam përshkruar, a ju duke te për i lartë dhe i paritëshëm? Por a mund të mendojmë për dhjatën e vjetër? A mund të shikojmë në dhjatën e vjetër? Shikoni Jozefin. A i kishte vërtet karakter. Do me thënë ky njeri, e di që mund t'i hapen shumë të lashe, e me gjitha të, a i reziston grua së padronit të ti, që i afrohet, ajo kërkon të ajo është me gjithshka, por a i gjdo dit i thot i jo si pas Biblës, apo jo? Deri në pikën sa që përfundon në i birus për shkak se pëmbron karakterin e ti. Këtë thot dhjada e vjetër. Nëse shikojmë Danielin, dhe këtë duhet i o ledzoj, Danieli 6, 3-4. Danieli shkëlqente, mbi prefektët dhe satrapët e tjerë, sepse ai kishte një frymë më të lartë, dhe mbreti mendonte ta vendoste mbi tërë mbretërinë. Dhe ky është mbreti i Babilonisë, kombit më të fuqishëm në botë asaj kohe. Atëherë, prefektët dhe satrapët kërkuan të gjenin një pretekst kundër Danielin, lidhur me administrimin e mbretërisë, por nuk mundën të gjenin asnjë pretekst apo korruptim. Pra kjo është në 10-ën e vjetër, apo më kuptoni? Nuk mundën të gjenin asnjë pretekst apo korruptim në të. Pra ky është Danieli. Ai kishte risi, krimtari, urtësi. Ai shkëlqente mbi të gjithë. Dhe ata asje kishin mësuar mësuesit e Babilonisë. Ata ishin mësuesit dhe shkencëtarët më të mirë në botë. Ai erdhi nga Izraeli i vogël dhe ishte më i urtë. Ishte 10 herë më i urtë, thot Danieli kapitulli 1. Nëse shikoni financat e dhjatës së vjetër, ishte një kohë kur argjenti kishte vlerën e gurit. Pa mendoni pak. Kishte vlerën e gurit, e para mbretërve 10:21 dhe vargu 27. Ishte një kohë në Izrael kur nuk kishte as edhe një njeri të varfër në tërë kombin e Izraelit. As edhe një. Dëgjoni këtë varg, Juda dhe Izraeli, nga Dani deri në Beersheba, qyteti më verior në Izrael, qyteti më jugor në Izrael. Jetuan të sigurt, secili në mpjegullën dhe fikun e tij. Pra nuk kishte asistencë nga shteti. Nuk kishte asistencë sociale, as papunësi, dakor? Kjo ka ndodhur gjatë beslidhjes më të ulët. E pra, duhet të kuptojnë që Hebrejve 8:6 e thot këtë gjë. Aty thuhet, por tani Krishti është ndërmjet si një beslidhje më të mirë, që bazohet mbi premtime më të mira. E pra, le ta sjellim në dhjatën e re. Le të flasim pak për këtë. E dini se si quheshin besimtarët në dhjatën e re? Ata që kanë bërë rrëmuj botën. Dhe ata që i thonë këto për të krishterët janë jo besimtarët. Ata erdhën në një qytet dhe thanë, o, ata që bën rrëmuj botën janë këtu tani, e qartë? Edhe atyre s'ju mungon gjë. Meti ishte atashme, dëgjo këto, veprat, 4, vargje 33-34, dhe hiri i madh ishte mbi të gjithë ata. Sepse midis tyre nuk ishte asnjë nevojtar. Mirë pra, mendojni pak. Shpesh duhet të bindnin, besimtarët në dhjatën e re, duhet i bindnin njerëzit, ose qytetet, se nuk ishin zotat. Pjetrit ju deshti thoshte një oficeri romak, pa mendoni pak, të ushtris më të madhe në botë, ngrihu, edhe unë njerë jam, po të shini qytetarët e Listrës, ata mendoni se Pali ishte zotë, dhe Palit ju desht të dilte dhe të griste robat e ti dhe të thoshte, ej, ne nuk jemi zota, e kuptoni? Nëse shini qytetarët e Maltës, ata ndryshuan mendim dhe than se Pali ishte perëndi. Pra qytetarët e kësaj bote, e kanë fjalën për besimtarët, e kanë fjalën për besimtarët e rinj të veprave të apostujve. Qytetarët e kësaj bote i shikonin si super burra dhe super gra të brezit të tyre. Kjo ishte para Supermanit. Për shembull, Supermani doli në vitin 1930 e ca nga dy shok shkolle dhe ne dim, vetëm nëse kemi jetuar në një ishull të shkret, sepse kjo është një prall amerikane, apo jo? Por ama nuk ishte Superman në ditët e kishës së hershme, por ata ishin super burrat dhe super grat e asaj kohe. A jemi ne super burrat dhe super grat? Shikoni kishën e hershme, shikoni rezultate, duhet të them, shikoni ditën e rëshajeve, ku nuk ishte reklame, nuk ishte media sociale, nuk ishte radio, as televizion, as gjë, por 3.000 njerëz u shpëtuan ama. A imaginoni dot një shërbes kishtare ku të mos përdorim as i media sociale, të mos përdorim reklamat të printuara, të mos përdorim televizor, të mos përdorim radio, dhe të kemi një takim ku 3.000 veta shpëtojnë. Dhe kjo i tërheq vëmendjen të gjithë qytetit dhe më pas, pak orë më vonë, kemi një burrë të rilindur të çalë, të cilin Pietri e ngre në këmbë dhe ai nis të hidhet lart e poshtë. Po këta njerëz çfarë kanë menduar? O Zot i madh, ne e njohim këtë njeri. Ai kishte vite që lyp. E dim se ka lindur i çalë. Por tani hidhet dhe kërcen? Dhe më pas shpëtohen 5.000 veta, duke mos i lënë mundësi Pietrit dhe Gjonit të vazhdojnë thirrjen e tyre sepse i arrestojnë. Pra mendoni pak,
5000 veta shpëtohen. Kjo ishte një ditë e mirë shërbimi apo jo? Dhe më pas shikoni lutjet e kishës së hershme. Dhe dini se çfarë thot Bibla? Godina u drodh. Po sa nga ju e dini që Bibla nuk ekzagjeron apo jo? Nuk bën zbadhime. Nëse thot që u drodh, u drodh. Shikoni edhe Pietrin, ai po ecte në rrugët e Jeruzalemit. Në rrugët e Jeruzalemit. Dhe sjellin para tij të çal, të verbër, të paralizuar dhe ata shpëtohen. Është një lloj sikur një besimtar të futet në një spital sot dhe ta zbrazë spitalin? Për këtë bëhet fjalë këtu, e kuptoni? Por shikoni, kemi një çift që vin dhe sjellin një ofertë dhe gënjejnë për ofertën e tyre. Ata shëmben në tokë të vdekur. A imagjinoni dot një shërbes kishe kur dikush sjell të dhjetën dhe bie i vdekur në tokë sepse ka gënjur për të dhjetën? E pra, e shikoni sa shkëputje që kemi dhe e dini çfarë na thot Bibla me qartësi? Kisha pak para se Jezusi të kthehet, do të jetë më fuqishme, më lavdishme se kjo kishë që po ju përshkruaj tani. Kuptoni? Edi, mendojni këtë gjë, ju lutem futeni në zemër këtë gjë. Këto nuk janë fjalë boshe, kjo është e vërteta. Perëndia thot se lavdia e kishës së mëvonshme do të jetë më e madhe se e kishës së hershme. Dhe një kapitull të tërë tek të vrasë shkriptonitin ja kushtoi përshkrimin të këtij vizioni. Po të shikoni kishën e hershme, ata e shpëtonin të gjithë qytetin. Filipi shkoi në Samari dhe aty u shëruaj gjithë qyteti. Po të shikoni Pietrin, ai e ngriti një vajzë nga të vdekurit. Dhe Bibla thot që e gjithë Jope u shpëtua, i gjithë komuniteti. Nuk bëhet fjalë vetëm për pak njerëz. Po flasim këtu për një njeri të paralizuar. Pietri më këm një njeri të çal dhe e gjithë Lidia dhe Sharoni shpëtohen. Të dy qytetet shpëtohen plotësisht. E kuptoni? Po të shikoni veprat e apostullëve 19, thotë se gjithë zona e Azisë dëgjoi fjalën e Zotit brenda 2 viteve. Nuk kishin internet, nuk kishin televizor, nuk kishin radio. Megjithatë, çdo person që banonte jo në një qytet, por në një rajon të Azisë, e dëgjoi fjalën e Zotit në këto 2 vite. Kuptoni? Le të tregojmë të sinqertë. A e shohim këtë gjë sot? Shikoni, unë shkoj në qytete dhe flas me kisha me 10-15 mijë anëtar. Ndjej shumë gazëllim nga ta 10-15 mijë anëtar, Alek. Por e dini se çfarë më kalon në përmendje kur shkojnë ato kisha? Po ata 2 milion njerëzit e tjerë të këtij qyteti. E pra, apo ndikohen ata? Përse nuk po shohim qytete të tëra të shpëtohen? Prandaj do t'ju bëj disa pyetje. A dallohemi ne si njerëz të mëdhenj të Perëndisë? Shpresoj të kemi vënë pak në sikletë tani. Apo jetojmë si Jezusi? Sepse Bibla nuk sugjeron, Bibla urdhëron apo jo? Ajo i urdhëron ata që thonë se rinë në të, duhet të ecim edhe vetë ashtu si ka ecur vetë Jezusi. Ashtë e dukshme në për ne fuqia e mbinatyrshme qëllit? Apo thonë njerëzit për ne, këta janë njerëzit që kanë bërë rëmuj botën. A na duhet i bindim njerëzit që nuk jemi zota, që nuk jemi super burra apo super gra? Apo më ndjek bruk? A kuptoni? Apo shpëtojmë qytetet e tëra? Le të tregojmë të sinqert tani, dakord? A kemi nxjerr justifikime? A kemi ndryshuar teologjinë ton si kompensim për kryptonitin shpirtëror? Pa mendoni pak. Supermani ka këto fuqitë të tjera të botës. E vetmja gjë që mund t'i neutralizojë ato fuqitë të tjera të botës, e vetmja gjë që mund ta ndalojë atë, është kryptoniti. Po ne, a e kemi ndryshuar teologjinë ton që të jemi në mes të fuqisë së kryptonitit shpirtëror dhe të jemi ndikuar prej tij, të jemi një lloj si bota as pak ndryshe nga njeriu i botës dhe të jetojmë të kënaqur? Le ta mendoj mirë këtë gjë, dakord? E pra, ka një kryptonit shpirtëror. Dhe kjo gjendet kudo në Bibël, por Pali ja përmend kishës së Korintit. Dhe unë do t'ju prezantoj, sa për t'ju hapur oreksin për mësimin e radhës, dakord? A mund ta bëj këtë gjë? Pali thotë ke para Korintasve 11:30. Për këtë arsye ka në mes jush shumë të dobët. Tani shikojni fjalën të dobët. Fjala të dobët, fjala në greqisht që nuk do ta shqiptoj, e keni në libër, do të thotë mungesë force, fuqi, ose të qenit i pafuqishëm dhe i paaft. Pra, kjo fjalë i referohet shumë aspekteve të ndryshme të jetës, por në përgjithësi e ka fjalën për gjendjen ku mungon fuqia për të qenë ata që jemi në të vërtetë. Ky është kuptimi i saj. Dhe Pali thotë që për këtë arsye shumë ndër ju janë të dobët.
Pra një lloj siç ishte kriptoniti për Supermanin, edhe kriptoniti shpirtëror është për kishën, për ne si individ. Për këtë ka fjalën Pali këtu. Dhe kjo është ajo që duhet të trajtoj tek mësimet e të vrasësh kriptonitin. Por duhet të them një gjë. Libri është voluminos. Së bashku do të bëjmë 8 mësime. Unë do të kënaqem së bashku me ju duke folur për të. Por e kam të pamundur që ta trajtoj të gjithë librin. Ndaj do të përmend kulminacionet. Dhe e di se disa prej jush aty në këtë çast po më ndiqni në mënyrë individuale. Po më ndiqni si familje. Po më ndiqni si grup biblik, po më ndiqni si kish. Unë duhet ju theksoj se sa e rëndësishme është që secili prej jush ta merrni librin të vrasësh kriptonitin dhe ta lexoni. Dhe do ta shihni, e kuptoj që jetët tona janë shumë të ngarkuara dhe shikoni se çfarë bëm. U luta i kërkova frymës shenjtë, ma jep këtë libër në mënyrë ta tillë që njerëzit ta përtypin në mënyrë ditore. Çdo ditë lexoni një kapitull të shkurtër që do 12 deri në 15 minuta. Nëse jeni një lexues i ngadalt 15, lexuesi shpejt 12 dhe çdo ditë mund të uleni të lexoni atë kapitull dhe pastaj mlidhemi bashkë dhe flasim dhe do ta kuptoni shumë më tepër. Do të keni brenda vetes shumë më tepër nga fjala e Perëndisë. Ndaj dua t'ju inkurajoj secilin prej jush që ta bëni këtë gjë dhe do të takohemi tek mësimi 2.